الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فلنرويم الله نمضرشم i dërgojmë salavat dhe selame më të dashurit ton Muhammedit alayhis salam, të nderuar vëllezër dhe motra, assalamu alaikum rahmetullahi wa barakatuh. Elusim Allahun fuqiplot që ky takim i yni të jetë prej punëve tona të mira, të cilat do të na bëjnë dobi dhe do të na ndihmojnë nesër në takimin ton me Allahun fuqiplot. Po ashtu elusim Allahun me madhrinë e tij që në përfundim të këtij mëxhlisi, kur të gjithë të shpërndahemi, të mos ngelet asnjëri prej neve i privuar nga falja dhe rahmeti i Allahut të baraka wa ta'ala. Me radhe kemi parimin numër 35, i cili vjen prej një pjesa ajetit që vjen prej surës Bekara, ajetin 186, ku Allahut të baraka wa ta'ala thot: wa idha sa'alaka ibadi anni fa inni qarib ujibu da'wata da'i idha da'ani. Kur të pyesin robrit e mi për mua, thot Allahu te baraka ve taala, kur të pyesin robrit e mi për mua, për Allahun, fa inni qarib, un jam afër tyre, ujibu da'wata da'i idha da'an, i përgjigjem lutjes ati i cili e lut Allahun te baraka ve taala. Të ndëruar vëzër, ky ajet është një ajet madhështor. Njëherit ky ajet është një lidhje e fuqishme që të regon lidhshmërinë mes robit dhe Zotit të baraka wa ta'ala, nga se duaja është një prej formave, një prej mënyrave më të mira që e lidh robin me Allahun të baraka wa ta'ala. Dhe është interesant vëzër, ky ajet ka ardhë në mesin e ajeteve ku Allahu fletë për obligushmërinë e agjërimit. Dhe kur përfundojnë ajetet që Allahu na tregon për obligushmërinë e agjërimit, që kemi obligim agjërimin, në fund faqes, kësaj faqe ku janë ajetet që flasin se kemi farz agjërimin, vjen ky ajet. Më njëherë mas këtij ajeti në faqen e re prap vazhdojnë ajetet për agjerimin, respektivisht për regullat e agjerimit. Kanë thonë ulemaja, do të dhamem pak ma vonë, Allahu të baraka wa ta'ala në mënyrë të fshet e ka fut këtë ajet i cili flet për duan mes ajeteve të agjerimit. Dhe ulemaja me shkathësim, se ulemaja janë njërës të shkatht. Ulemaja dhe djetartë islam, kure analizojnë një ajet, i shiqojnë edhe ato finesat e vogla që ne nuk kemi mundësi me i pa. Dhe ata neve ato në izbardhin. Sa ata janë ekspertet e dijes. Dhe kanë thonë ulemaja, Allahu Dhul Gjelal, kure ka përmend këtë ajetin e duas, e ka shtin mesin ajeteve që flasin për agjërimin, gati e kalon në fund këtë. Pse? Allahu Dhul Gjelal ka dash neve mënyrë indirekte me në thonë se kur je agjërushëm, kur vjen koha e iftarit, ka shumë rëndësit madhe me bo dua. Dhe më thonë, Hazreti Musaja a.s. në ka të regu këtë dhe ka të regu se ai cili bën dua para iftarit, Allahu ja pranon duan. Për ato edhe Allahu Dhul Gjelal në mënyrë, po them, të fshet, nëse kështu kam drejt më shprej, e ka fut edhe e ka përmend këta ajet, mas i ka përmend disa ajete që flasin për agjerimin, obligimin agjerimit, disa regula, e kështu më radh, e ka përmend. Dhe me njerë mas të një ajeti, vjen prapë edhe një ajet tjetër, i cili flet për rregullat e agjërimit. Po flet për rregullat e agjërimit mas iftarit.
أحل لكم ليلة الصيام الرفث إلى نسائكم. سيكون علماء كان ثم الله أبو الجلال كدار إذا من أنزيد إذا من أثير me bo dua para iftarit. Të ndruar vëllezër, nuk e kemi temën e ajeteve të agjerimit, po masi ky ajet ka ardhur mesin e këtyre ajeteve, e përmendëm si një dobi që ulemaja e kanë përmend. E kemi tema e këtij ajeti o duaja. Dhe çdo njeri prej neve ka nevojë permanente për duan. Unë nuk e njoh një njeri që thot unë nuk kam nevojë me lut Allahun. Çdo njeri ka nevojë me lut Allahun. Madje nevoja e njeriu për me lut Allahun është nevojë permanente. S'mundet insani me jetu pa lut Allahun. Nuk mundet. Do t'i kthehemi duas pak më vonë. Po do më përmend një çështje më rëndësishme se nga përmend autori. Ky ajet ka ardhur në formën pyetëse. وإذا سألك عبادي الله بوفضان آياتين ذا بثب كور تبيوسين ربرت أمي پر موا پر اللهم تندروا الله زر كور لزوين قرآنين ن قرآنين فاملارت يان كتر مذت آيات كو الله بن پيتية وسه كو آيات تفيلوين م پيتية ذا جيثا كتو فورما جيثا كتو كتر مذت آيات ن پر سورة تندرشمه fillojnë me këtë lloj të pyetjes. Yes elunaka. Të pyesin ty o Muhammed, për shembull, një prej këtyre ajeteve, yes elunaka anis sa'a. Vin dhe të pyesin ty o Muhammed kur do dita kiametit. Një ajet tjetër, yes elunaka anil ahilla. Vin të pyesin ty o Muhammed për hanën e re. Kur lind hana e re, fillon muji i ri dhe hana Gjdo natë kur lindë e ka një formë dveçantë. Këto dhe shkenca bashkohore e ka spigu. Asë një natë, hana nuk e ka formën e njëjtë. Për gjdo natë e ka nga një formë tjetër. Prej momentit kur lindë e deri, kur vjen e plotë edhe pastaj fillon me uzbe edhe rilindë prapë. Një ajet tjetër, për shembull, shembulli i tretë, 14 ajete jonë në Kur'an, në krejt Kur'anin, 14 ajete jonë që kanë fillu me pytje. Jes elone ka anil enfal, dhin dhe të pyesin ty o Muhammed për pasurin e luftës, ganimetin. Muslimant kër bojnë gjihad, kër jonë luft, kër i mujnë qafirat, pasurin e qafirave, ata e trashëgojnë, e kanë halal. Sa i thënë ganimet. Allahu dhuri gjelal, një surë në Kur'an, ka folë për pasurin e luftës, surja Enfal, edhe ka emnin kështu. E kështu me radhë, i vetmi ajet, i cili ka fillu në formën pytëse, mirë po, Allahu nuk kalon ndërprerje, nuk kalon vend për ndërmjetësim, është që kjo ajeti i jon, i ajeti 186 në surën Bekara. Wa idha sa'alaka ibadi anni, kur vinë dhe të pyesin robrit e mi për mu, nuk ka thonë tash Allahu, thuj o Muhammed. Krejt pytjet, krejt ajetet, Allahu i ka thonë për nga mirë, thuj o Muhammed, tregoje këtë regull, tregoje këtë regull. A, kur ka artë të kjo ajet, Allahu dhul gjelal, nuk ka dasht me lonë ndërprerje. Pse, e kanë spjegu ulemaja, kanë thonë ulemaja, Allahu dhul gjelal, nuk ka dasht mi ajap të drejten pejgamberit me të regu se Allah është afer. A mundet dikush për juve eventualisht me dit pse Allah nuk ja ka jap këtë drejt pejgamberit alisam? Dhe më thonë, 14 herë në Kur'an, ajetet kur kanë fillu me pytjet të ndryshme, Allahu me njerë mas pytjes i ka dhonë pejgamberit thuaj, ja kam su përgjigjen. Në këtë rast, Allahu nuk ja ka jap drejtën pejgamberit me të regu përgjigjen, po e ka të regu përgjigjen vetë. A mundet me ditë dikush për juve pse? Nuk është kjo. Ndëgjoni, që edhe një herë për ajetin, me lexu ajetin ka dale, edhe me ndalë me meditu, në ajet e kemi përgjigjen. Kur vinë robrit e mi
të pysin për Allahun. Wa idha sa'alaka ibadi anni, kur robrit e mi, Allahu thot, kur robët e mi pysin për mu, Allahu pa ja përgjigjen tash. Nuk i ka jep të drejt pejgamberit mu përgjigjë. 13 herë pejgamberi jo përgjigjë, po? Tash këtu s'ka mu përgjigjë pejgamberi. O përgjigjë Allahu. Allahu po thet, fa inni qarib, un jam afër të ne. A dini pse? Kanë thonë ulemaja. Se Allahu nuk ka dasht me lën robin që robi me ndi se është lërgë Allahu pe tina. Po Allahu ka dasht robi me përjetu se Allahun e ka shumë afër. Sikur të ishte këtu tani një ndërprerje, sikur në jetë tjera, sikur po largohet Allahu pe i robit. Për ato, Allahu thot, inni qarib, unë jam afër tyre. U gjibu da'wat e da'i i dha da'an. I përgjigjem lutjes, lutësit. Kur ai mu me lutë dhe kur ai mu me thret. Të ndruar vëzër, apo e shëqfar shprejhje e bukur, qëfar shprejhje ledhatuse, kur Allahu po i drejtojt rëbëve, inni karib, unë jam afri juve. Kanë thonë ulemaja, mas parti, Allahu të barë këva tala për me shprej dhe me të regu afërsin e ti, rahmetin e ti me rëbët, e ka njës ajetin, wa idha sa'alaka ibadi anni, kur të pysin robrit e mi për mu. Allahu na ka qujt neve robët e ti. Kjo është momenti i par i butësis. Nuk ka të ndëruar vëzër pasurimat madhe për robin këtë dunja, se sa më konë robi Allah të të mërë. Dëgjaj e këtë edhe njëherë me vëmendje. Nëse që ta e kuptojmë mirë lazën, me lejnë Allahot e kemi fitu gjennetin dhe i kemi shpëtu gjennimit. Dëgjajni edhe njëherë mirë. Për qëtë kuptim të drejt, fitohet gjenneti ose hupet gjenneti. Gjëja më e rëndësishme në jetën e njeriut, është njeriu me kuptu statusin e ti. Cili është statusit dhe i imi? Statusit dhe i imi është mukon të i robi Allahut, Abdullah. Dhe kur robi e kupton detyrën e ti, statusin e ti, se ajo është robi Allahut, atëhera i krejt jetin e ti e obligon vetën me e konfirmu, me e praktiku, me e vërtetu këtë status. Kur ti e ke marrë vesh se detyra jote është më konë robi Allahut, kjo është hapi i parë. E ke kuptu e ke marrë vesh se detyra jote është statusit, pozita jote, roli jote është më konë Abdullah, robi Allahut, jo më konë kundështari Allahut, po me konë rëbja Allahot. Hapi dytë cili është? Hapi dytë është mas e ke kuptu detyren tënde, pozitën tënde, vazifën tënde, statusin tënde. Ti këto, ky status jo ti ka nevoj më për konfirmim. A keni po ta marrë një shembull të thjesht për jetës të përditshme? Mësusja ose mësusi i din që i ka 30 nxënësa, edhe i din që të nxënësat e ti, edhe i ka të regjistru më ditar, po kër fillon ora e par, a i e mërë evidencen, a i kom këtu, donë me i konfirmu prezencen e nëzansin, a i din që i ka të, po donë me i konfirmu prezencen e nëzansin. Zharë sintar, kër vjen në orë, e qelë ditarin edhe e këshyrë, thëpë që ke këllas i ka të rëdhë nëzansa, po a i kërkon, autoriteti ti kërkon konfirmim. Ashtu është të vëllëzër edhe në raportin tonë me Allahun të barë këtala. Ti dhe une kemi kuptu se detyra jonë me nënësishmi është më konë robi Allahot. Kjo ka nevoj për konfirmim me e vërtetu për zë dit. Dhe vëllahi, ai i cili e konfirmon, e vërteton në vazhdimësi robrinë e ti ndaj Allahot, Allahu Dhul Gjelal i jep liri këti njeri ju. Sa ma e plotë të jetë robria jote ndaj Allahut, liria jote është absolute. Sa ma shumë zbehet robria jote ndaj Allahut, ke munges të liris. A, këj koncept është i jash zakonëshëm. Muslimant me bo me e kuptu këtë koncept drejt, s'ka mo frigë dhe mërzi për muslimant. Kanë me marë dunjan, qështë e kanë pas dunjan. Momentin kër e unë dhe ti e konfirmojmë edhe e plëtsojmë robrin të ndaj Allahut, Allahu neve në japë liri absolute. Se ti e veç robi Allahut. Dhe nuk pranon më konë robi askujt. Njerëzit sot robë të kujna jonë. Dikush është robi e pëshit të ti, qefet e tina. Loj qefi.
Dikush është rob i dinarit. Dikush është rob i famës. Dikush tjetër është rob i karrierës. Dikush bëhet rob i dashurisë. Është dashuruar një vajzë, edhe bëhet rob i dashurisë. Njerëzit sot janë rob të çdo kujt. Mas pakti janë rob të Allahut. Por ata nuk janë të lirë. Dhe në momentin kur ti bëhesh rob i Allahut, Allahu ty të adhuron se ti a ke falë robrin veç Allahut, se robria i takon vetëm Allahut. Momentin kur ti thush la ilaha illa Allah, ti ja ke falë robrin vetëm ati që meriton robrin, aja veç Allahu. Dhe ti mo nuk ke frikë për asken. Kështu e në konë shokët e pejgamberit. Dhe para atyre kështu e në konë pejgamberit e Zotit. Ibrahimi a.s. o konë robi Allahut, a i se ka pas gojle pëse e kanë qelë një grobë të madhe, edhe kanë ndezë një zjarë të madhe, për me gjujtë aty. A i se ka pas gojle. E dini të rëgimin, e kanë hypë në katapult, me gjujtë, me ranat grobë më u djegë, tyra, po bjenë, i ka ardhë me leku Gjibril, i ka thonë, a ki nevoj për ndimë, ka thonë për ndimën të dhe nuk kam nevoj, të Allahut po, ja Allah, ja Rabë. A, 1, 2, 3, 4, 5, 6, po dhe mera, që ajo tyra është, ta përton, peshe po bjenë zjarë, po dekë. Pa jo konë Abdullah i vërtet, Abdullah i vërtet e konë, robi Allah të vërtet. I ka ardhë me leku Gjibril, a ki nevoj me të ndimu? Tha për ndimën të dhe s'kam nevoj, të Allahut po. Pejgamberi a.s. në sa momente të vështira ka kalu, asë një herë nuk është drirë, asë një herë nuk e ka humbë stabilitetin e ti, stabil. Musaja a.s. me poplin e ti, faraoni e ka përzon, ka thonë, shej Egjiptin. Shej Egjiptin. Meri poplin tëndë, besimtartë, i ka marë pleqe, plaka e, trije, burre, graje, fmije, gjoje, keqa kanë pasë, ju ndalë, ju njësë me shku në Palestinë. I kanë thonë këshiltartë faraonit, po ti ke i bo gabim strategjik, ky ka me shku në Palestinë, ku mu ka mu bo i fortë dhe ka me arë me ta marë pushtetin. E dhe që ka mi bo? A po shkojmë pi vrajmë? Po shkojmë pi izojmë dhe pi vrajmë kretë, pi prejmë. O njësë ështërija faraonit me izonë me i prej. Kër ka marë me shmusa, mbrapa o shtrin për para kën, detin e kuq, deti kuq sëtë ku është. Edhe kanë njësë ata që si në konë rëbët vërtet të Allahot, ata që si në konë ibad Allah, ata që si në konë Abdullah të vërtet, kanë njësë munafikloku me dalë. A, e patëm, në nëzënën. Ka thonë, kelle, ka thonë, në kapën. Inna le mu drëkun, në nëzënën, e patëm. Kër i ka njësë këto zonat të një fakut me kriju panik, Musaja a.s. ka dalë si rabi vërteti Allahot Abdullah, ka dhënë, kelle inne me i rabi se jehdin. Asë një herë nuk do të në kapin. Unë e kam me vete Allahun tim, aj do të më hapë rrugdaljen. Dhe i kapë Allahun rrugdaljen. Pra të vëllëzër, shumë më rëndësi është ne me pas parasysh këtë status dhe me konfirmu në vazhdimësi njëtën tonë është pasuria më e madhe. Pasuria më e madhe. Kur të bosh ti robi Allahut, kur të bosh ti Abdullah i vërtet, insha Allah keme fitu gjennetin, insha Allah ta'ala me mirësit e ti, bi idhnillahi ta'ala. Një element tjetër që dëllë për këtia jeti është se Allah dhul gjelal pëthot u gjibu, unë i përgjigjem, i përgjigjem. Që qëni vlazër madhështin e Allah të bara këva tala. I vetëmi është Allahu i cili është mbreti i mbretërve, sundimtari i sundimtarve, i cili i përgjigjet në gjdo moment rëbëve të ti. Asni mbret dhe asni sundimtar në dunja nuk ka mundësi më u përgjigjë gjëmatit ti, popullit ti, idhtarve të ti. Vetëm Allahu i përgjigjet rëbëve të ti, krijesave të ti në gjdo moment. Më lejoni ta marr një shembull, që ju e dini. Në çdo çaste, në çdo moment, çdo njëri prej neve me i lyp diçka Allahut, tash tu jemi na për 100 vete. Jo 100 kërkesa. Brenda një momenti, që secili prej juve që tash le të lyp diçka Allahut në vete. 100 kërkesa minimum. A e dini në këtë moment në 6 miliard njerëz sa njerëz janë që i lypin diçka Allahut, vetëm brenda këtij momenti.
Në mesin e 6 miliard njerëzve, ka në dunja, në gjdo moment që me miliona, miliona njerëz i lipin të shka Allahot. Kjo është krijesa njeri. Hajde të marim krijesën botën shtazore. Sa krijesa prej botës shtazore e i lipin Allahot të shka? Allahu Dhul Gjelal i merë parasysh kërkesat edhe lutjet e gjitha krijesave. Asë një kërkes nuk humbë. Në ekipa shkon në komun, i qojnë 200 dokumenta, një dhe të hupin. Hupin, do të ti më shku dhe kur të haqa, o bodo të jo, Allah, të kanë hup diko dokumenta, do të me apliku edhe një herë. Te Allahu Gjellë vë Ala, shembul i majlartë i takon Allahot, e mora një shembul të thjesht dënjos, Allahot nuk i humbë asë një kërkes. Dhe Allahu të gjithve në moment u përgjigjet. Thot Allahu në surën Rahman, kullu jaumin hua fi shënin. Gjdo dit, Allahu e ka këtë gjendje të njëjtë. Njoni i thot, ja Rabbi, bëma nasib gjennetin. Njëjtin moment, tjetëri ka thonë, rrujën prej zjarit gjennemit. Njëjtin moment, i treti ka thonë, ja Rabbi, bëma risk një grutë mirë. I katërt, njëjtin moment, ka thonë, ja Rabbi, bëma risk. Risku në halalët. I pesti ka dhënë njëtin moment, krejt. I pesti të tjara, bini njeri pëmbën zullum, ndihmëm kundër ti. I gjashti të tjara, bini pëmbën asip haqin. I shtati, krejt dhe Allahu Dhul Gjelal i përgjigjet. Menja, krejt. Ja Rabbi. Pse është Allah Gjelle wa Ala. Ajo është i pa fillim. Është i pa mbarim. Nuk lodhet, nuk kotet, nuk e zëngjumi, nuk haran, nuk vdes, i gjallë, i përhershëm, i pa nevojshëm, s'ka nevoj për asgjë, çdo gjë ka nevoj për të. Ja Allah, kjo zoti jon, elhamdulillah, që Allah na ka hapë zemrat tona, dhe e besojmë Allahun hak një, se në dunja, gati kejt njerëzit, sa dhe besojnë zotin, po që shë besojnë zotin, e besojnë njërë të gabume, dhe të muslimant, në botën tonë sot, e besojnë Allahun njërë të drejtë, të gjithë të tjeret, kush do kofshin ata, e besojnë Zotin në mënyrë të gabume. Dikush e ka gabimin më të madh, dikush e ka më vogël, dikush e ka shumë të madh. Ai keni pa budistët. Zoti ty ne ju ka hub, çfarë feje e kanë? Buda. Zoti ty ro Buda. Ku e keni Zotin na ka hub diku? Ja Allah. Çfarë feje e kanë ta? Ai keni pa krishterët, ortodoks dhe katolik. I kanë ata svetat e veta, të shejtit e tyre, sveti Stefan, sveti Dushan, sveti, dhe më thonë, e kanë fen të lidhur me njerëz, e kanë fen të lidhur me fotografia, e kanë fen të lidhur me gjana që arsyeja dhe logjika njëriut, nuk i pranon. Edhe ata që e besojnë Zotin, se dikush të tash ka dalë bre hudë se ti pak pete prone koke fanatike, krejt e besojnë Zotin, unë i njëk krishter të besojnë Zotin, po, ka një pjesë për të në që e besojnë Zotin, po kraha Zotit ata e besojnë edhe Krishtin, ata i lutën Zotit, po i lutën edhe Krishtin, kjo është besimi gabum, kjo besimi gabum, i bojnë shëtë Zotit, i bojnë shëtë Zotit, për ato vlazën, falenderojeni Allahun që Allahun ka hap mendjen edhe zemrën, e ka dëpërdu fëthel në zemrën tonë edhe mendjen fjala la ilaha illallah Muhammedur Rasulullah. Hazreti Omeri radiallahu anhu po kalon një ditë, po e sheh një murg pranë një manastir, një manastir i vogël, murgjit, thon popat mashkuj që shkojnë edhe mshelen në manastire edhe thojnë krejt jetën na do na mja kushtu adhurimit edhe fesë. Edhe a i shplak i shkreti e me teshat vjetra e i hekum keq, janisi Hazreti, kure po Hazreti Omeri, janisi me kajt. Po kanë Hazreti Omeri, kure po atë njëri. I thanë muslimant që ishin me ta, i thanë Hazreti Omeri ish i pari muslimanve khalife. I thanë, o i pari muslimanve, që ka po kanë mëre? Tha vallahi, tha kure po ashtë këtë njëri, 70-80 vjetë. Krejt jetën është izolu në atë manastir në adhuru Zotin, si pas ti. Tha, mëran menda jeti 3 edhe 4 i surës Gashia, hel atake hadithul Gashia, amilatun nasiba, tasula naran hamia, ku Allah u thot, ka do njerëz punojnë, lodhen, shumë kanë punë,
po kur vjen bota tjetër ketë në gjehnem shkojnë. Thadhe kjo është kreti, tonë këtë punë, tonë këtë adhurim, që shpja mërmenja, në fund, ku ka më shku? Në gjehnem. A nuk është me kajta, vëllohi me kajta. Me kajta është. Se fitoria me madhe është njëri me fitu gjennetin, edhe me ishpëtu gjehnemit, insha Allah u tala. Kja fitoria me madhja. Ndy nja, s'ka gajle. Dy ditë s'ki me ongër buk, s'ka gajle. Të rehin, hi s'ka gajle, i hin, burë, s'ka gajle. Dvrajnë, nëse vdek për Allah, kishku shetë, së problem kërë. Ndy nja, kalan. A por në edhe fukaraj edhe pasaniki nisaj? Saj, apëta. Ka thonë njëri pe ulemave. A dini cilë o dalimi mes njërit varfër edhe njërit më të pasër? Vetëm dita e sodit. Njëri më i pasur në dunjë edhe njëri më i varfër në dunjë. Vetëm ditën e sodit ata kanë dallim. Për kur gjë tjetër s'kan dallim. Ai njëri më i pasur i dunjës, dita e djeshit për to. Edhe për fukaron nisajun. Dita e djeshit ka kalu. Ai që kon më i pasur i dunjës, o knash, ka bose fa. Po kaloj ditë shkoj. Edhe kur vjen dita e sodit, ai thot, "I çka jam knash dje." Po a shkoj ai ditë shkoj. Ky fukaraja ka hek. Po edhe për fukaran, dita e djeshit kaloja, po? Ata jënë të barabartë në ditën e sodit. Ky po kënaqet, po argjon pare, po bënë se fa luks, ky po hek. Ditën e nesërmit, a janë të barabartë? Po, se asi pasuri, asi varfri nuk e din a kanë me prit ditën e nesërmit. Dytë jonë kandidat me dekë, dytë jonë kandidat më usmu. Vetëm dita sodit i bënë ata me dalu. Qaqë që ka dynjaja, bre, djenë. Qipëna mashtronë neve dënjaja. Ketë neve përna hutane, përna mashtronë, përna lërgonë prej Allahute. Që kjo dënjaja? Ama me hub akiretin, me hub gjennetin, me të hub gjennetit e Allahut. Që që ka pëthot njoni për muslimanve të mirë? Mëse agroni këtë fjallë, vëllahi, këtë fjallë e madhështë. Të e ledzu Kur'anin, kër e ledzëm Kur'anin, ajetet që flasin për gjennet, Allahu dhul gjelal kër flet për gjennetet thot, gjersia e gjenneteve sa gjersia me stokës edhe qejve. Ajta shponalet edhe pomendon, për thot, Allah, Allah. Gjersia e gjenneteve osa gjersia e qejve dhe tokës. E une mës me pas vend një plom gjennet, a është humbje kjo? Kjo është humbje shumë e madhe. Ton këto gjennetet mlaja Allahu i ka bo për muslimon. E ti s'po mund është me nëzor një plom dhe në gjennet. Vallaj, kjo humbje e madhe është. Një plom, bre? Një plom, me mujtë një plom dhogle, apëton. Është humbje e jash zakonshme me të humbë gjenneti i Allahu të baraka wa ta'ala. Pastaj, vëzër të ndëruar, në mesin e dobive që dalin për i këti ajeti, është se Allahu të baraka wa ta'ala kërkon për i neve që ne në vazhdimësi atë talutim u gjibu da'wët e da'i i dhe da'ani, thotë Allahu dhul gjelal, unë i përgjigjem lutjes ati i cilim lut mua. Thotë njoni pej imam dhe të mlajt të tabi inve, Ebu Bekër ibn Abdallah el Mezeni, thotë që shfa fjallet madhe e thotë kë, thotë oj biri ademit, si ti nuk është kërkush. O njëri, si ti nuk është askush. Allahu dhul gjelal ta ka jep mundësin më u këthy ka Allahu dhe me lut Allahun dhe nuk ke nevoj me marë ndërmjëcus dhe Allahu të përgjigjet. A ka dhurat më të madhe se kjo për ty që Allahu ta ka jep këtë dhurat? Mirë po kërkohet për i neve me lut Allahun të baraka të baraka wa ta'ala, se kjo është një prej dobive më të mëdha. Vllazën Hazreti Omeri radiallahu anhu thëjke e ka thonë një fjalë të madhe, inshallah do në Zoti marim mësim për i kësaj fjale. Që ka thonë Hazreti Omeri? Unë nuk e mbaj gajlen ama pranon Allahu duan, po unë brengosem për duan. Ne nuk duhet më brengos apo na pranon Allahu lutjen. Ne duhet brengosem i lutjen ton që e bëjmë me e bëjmë formën më të mirën. Duaja, përgjigje e duas i takon Allahut. Mirë po, e jona është duan ti, lutjen ti që të cilën e bëmë, në qëfar forme për e bëmë lutjen të cilën, me të cilën për i drejtosh Allahut të baraka wa ta'ala. Pastaj
ka shumë qka më u thonë për duan, mirë po unë po du me përfundu për me kalu të ajeti tjetër, po du me përfundu me dy gjera. E para, dhe gjeni këtë hadith të madhë, thëtë pejgamberi a.s. Men lem jes elillahe jagdab alejhi, kush nuk e lutë Allahun, Allahu hidhrotën të. Ja Rabbi, kush nuk e lutë Allahun, kush nuk bëndu ha, Allahu hidhrotën të. Allahu kërkon për neve që ne me lutë të. Allahu ka dëshirë, ne me lutë të. Dhe e dyta, thëtë pejgamberi al-Islam, kur e lutëni Allahun, duhet me lutë Allahun me një mende, me këmgullje. Para ta kërë kanë dëgju pejgamberi al-Islam një njeri, bëj këtë dua, thë ke, o Allahu im, nëse dënë ti mu falem, pejgamberi tha, më stuj kështu, zbanë me thonë kështu, se ti demek, nuk e ki mendin ta, ti apëton Allahu me të falë, thuj, o Allahu im, të lutëm falem, s'ka nevoj me thonë, nëse dënë ti falem, se si kur lutja jote është eluhatur, nuk ka nevoj me thonë, in shikte e gëfirli, nëse fit dëshiron falem, jo, dhe në thot, madje pejgamberi thot, Allahu dhul gjelal, ndo një herë, nuk i përgjigjet robit, vetëm që robi me vazhdu në këmgullësin e ti duas. Pejgamberi alislam një hadith tjetër, dhe me këto për e përfundojmë, po vazhdojmë në jetin tjetër, thot, çdo njeri i cili e lut Allahun bën dua, Allahu ja jep njënën pej tri gjanave. Çdo njeri që e lut Allahun, njënën pej tri gjanave e ka të sigurt. E para, ose Allahu të përgjigjet aty për aty, çka po e lut Allahun. E dyta, Allahu nuk të përgjigjet ato që çka po e lut, po Allahu në përmjet asaj duaje të mbron ty pej një të keqe. Edhe kjo është përgjigje. Ti ki lyp diçka prej Allahut, Allahu nuk t'a jap ato. Po Allahu atë dua e pranon të mbron ty pej një të keqe. Edhe kjo përgjigje. E treta, as nuk t'a jap Allahu ato që fa po e kërkon, as nuk të mbron pej një të keqe, po Allahu e rezervon përgjigjen për ty nesër në ditën e kiametit. Dhe para me ndobre, para me ndobre, me ta rujt Allahu ty një dua, mu të përgjigjë kur ti kime dal nurën e siratit. Po ma mirë është Allahu më na u përgjigjë neve në khiret, e në dunja hekim kesh, po kalojmë. E morëm shambullin e fukaraset, pasanikit e... Për ato ne nuk duhet të brengosemi, sikur Omeri, edhe ne po përsëriti fjalën e Omerit. Omeri thonte, unë nuk brengosem apo më përgjigjet duaja, apo më bëhet duaja kabul. Unë brengosem për duan time, apo e bëj duan tamam, a i kam halal kushtet për me bëhet duan. Se për më bëhet duaja jote, edhe mu dëgju duaja jote të Allah, ti duesh para prakisht me i plëcu do kushte. Ushqimin duesh me pas halal. Teshat që i vesh duesh me pas halal. Shpin që qërnën të duesh me pas halal. Për ato ulemaja kanë thonë, a i bot kabul namazin i njeri që e ka vjell teshen, ose ja ka uzurpu dikuj tokën e ka bo shpin, në të shpi falet, a bot kabul a i namaz? Kanë thonë ulemaja. Ti ja ke vjell dikuj një setër, edhe po falësh me atë setër, namazit kësht. E pa ta thonë këta një herë, para qatërë kur pa ta arë për studimeve, ta shubon 10 vjetë që e mi arë për studimeve, edhe mas i dola për i gjamist, po mjen një djallë, Allahu e ndërovë, ta shërë shumë djallë i mirë, shumë muslimani mirë, tha hoqë, dhe unë e më konë në Gjermoni një 5 vjetë, tha s'kom ditë më rëburë, tha i kom që aty një 10 setra, tha na hishim që aty në për butika, veshë me delshim e që shduhe, tha po vjen, tha, qka me bo me ato 10 setra, tha atere asë jom falë, asë kom ditë, asë jam e bo, tha, e tha, unë e mos du mi vesh ato, tha shqyë ti ki vjedhe ato, po atere s'ki ditë Allah o ta falë, tha po si veshim mu ato, po tha shti falë o njerëzve, falë o fukareve, falë o shokve tua, pëtën, mirë po, dhe po thonë, që shqyqani, ne ndë njëherë shejtani në ngut edhe koritemi, ne për shambull në vetë vetën të në dhojmë, vallaj po bëj doa, po Allah nuk po më përgjigjet. Mirë po ti para se me e bo këtë pytje, pse nuk këthesh me shqyqu, ushqimin e ki halal, teshat e ki halal, riskun punën që e punon e ki halal, e kështu me rad. Ti mas parti duesh me shqyqu këto, e pastajti duesh me shqyqu
edhe me këshir pse nuk po të bëhet doaja kabull. Allahu I pranoft lutjet tona ja Rabbul Alamin.